Historia është një mësuese e pamëshirshme. Ajo nuk ka të tanishme, ka vetëm të shkuar që rend drejt së ardhmës. Po të përpiqesh ta frenosh ajo të hidh tutje, na mëson ish presidenti amerikan John Kennedy. Pikrisht për këtë do të bisedojmë me tëftuarin e emisionit Kuadër. Nëse historia jonë ka filluar të na hidh tutje, apo nëse ne nuk e njohëm mirë atë në mënyrë që ta dim, ta planifikojmë të ardhmen. Për këtë kam kënaqësinë ta kem mysafir në studio historianin Shasivar Kabashi, i cili një pjesë të studimeve të tij ka orientuar në periudhën osmane të Ballkanit. Zoti Kabashi, mirë se erdhe në studion e Kuadër. Mirë se gjeta. Si gjithmonë të mirë. A e hapim bisedën me një dilemë. Pasqyrojmë të kalurën tonë në mënyrë korrekte nëpërmjet historiografisë. Secili shtet komb, sidomos mas shekullit 19, sikurse në Evropë dhe në proceset më vonë të Ballkan, e ka një rrëfenjë historike për popullin, për kombin, për tërësinë territoriale. Dhe në këtë kontekst edhe shqiptarët si në kontekstin ballkanik, po edhe në atë paraprak osman, filluan të krijojnë fillimisht një rrëfenjë të tyre në ekzistencën e këtij kombi që më vonë domethënë ndronin të krijonin një shtet komb. Në vazhdim e kësaj, historiografia jonë shqiptare bazamentin e ka pak më të mavonshëm për shkak të proceseve politike që kaloi populli shqiptar. Pra, historiografia jonë, me baza shkencore, është vendosur vetëm në periudhën e monizmit në Shqipëri. Pra, përshkak se shteti shqiptari, krijuar pas 1912-ës, dhe në periudhën në mes të dy luftrave botërore, si një shteti brisht me gjitha problemet ekonomike, sociale, politike, nuk mund të krijonte një bazament fuqishëm për një shkencë dhe për një shkrim të mirë të historiografisë. Dhe duke i kopjuar faktikisht edhe modelet ballkanike fillimisht, më vonë, pra kur periudha komuniste, regjimi komunist do të vendosë në Shqipëri, vetëm në atë periudhë do ta kemi një instalim të mirëfillt në aspektin teknik po flas, të një hulumtimi shkencor. Mirë po, këtu duhet të dim që problemi kryesor është shtresimi ideologjik që ju ka bo pra historiografisë shqiptare, dhe që nga jo periudh, shqiptarët ende, dhe më dhe historiografia shqiptare ende lëngon nga kjo, për shkak se nuk mund të mohojmë angazhimin e ty në kërkimor, arkival në për edhe duke përfshirë edhe arkivat e Stambollit nga një grup madje studiusish, mirë po, domethënë aspekti teknik është ndamas nga interpretimi. Ajo gjëja kryesore që ka historiografia nacionale në vendit caktum këtë rast, ajo shqiptare, është problem interpretimi. Edhe ky interpretim pikrisht bazamentin e ka në periudhën moniste në Shqipëri. Kështu që nga kjo periudhë, e cila fatkeqësisht për kombin ton është e gjatë, deri tek ardhja e demokracisë, mirë po edhe pas rrëzimit të komunizmit, historiografia jon ka lëngu ende me një lloj interpretimi të tillë. Kështu që si përmbledhje mund të themi që sikurse edhe historiografitë e rajonit, të cilët kanë probleme të njëjta, edhe historiografia jonë, do më thënë, lëngon nga ky interpretim ideologjik, ta quajmë. A është ndikuar, për para se ta identifikojmë ideologjin mrena historiografis, a është ndikuar nga modelet e historiografive të Ballkanit? Po, pa dyshim. Duke fillu nga Greqia, përshkak se Greqia është një shteti pari krijuar Ballkanik, 1821-ën fillon revolta e grekëve, që fillimisht kishte filluar si projekt rus në 1821-ën, ku shumë tregtar grek bashkëvepronin me
me kulisët politike ruse, dhe kështu kishte filluar një lëvizje e gjerë për krijimin e për rikrijimin, ta quajmë kështu, të një Bizantit të dikurshëm, që qendrën do ta kishte në Stamboll. Dhe në vazhdim e kësaj, edhe greket filluan, domethënë, të vendosin bazat, bazamentet e historiografisë të tyre, rrëfenjes së tyre, ku poezëm më e famshme është një pikturë ku një prift ortodoks, domethënë fshehur azi nga autoritetet osmane, i mëson fëmijët gjuhën greke. Pra që më vonë ishte bërë mit edhe në historiografinë greke, si rrëfenjë e më vonshme pra zyrtare që gjatë kësaj periudhe, domethënë gjatë periudhës së sundimit osman, ishte vetëm një terror i papam ndaj popullit grek, një ndalim i gjuhës, e që në fakt nuk ishte e vërtet, për shkak se në shoqërinë osmane grekët gëzonin të drejta, sidomos në Stamboll, dhe kishin madje edhe gjykatat e veta, madje ishin edhe komunitet në vete, i quajtur si komunitet i Rum, pra përfshiheshin gjithë, sidomos ortodoksit, në mesin e tyre edhe shqiptarë normal. Dhe në vazhdim e kësaj, e shohim që edhe te historiografi tjera krijohen gradualisht mite, për shkak se ajo çfarë duhet të triumfojnë, po e zëm në historiografinë, në përpjekjen tonë nacionale për krijimin e një Shqipërie, ose një Bullgarie, ose një Serbie, ose një Greqie, ishte që duhet ta kemi një armik shumë të madh. Në këtë rast ishin piketuar osmanët, për ta kemi atë antagonizmin, domethënë historik, që jemi ne të drejtët dhe janë ata të cilët dikur na kanë shkatruar. Kështu që duke e marrë si shembull edhe këtë pikë, domethënë nga historiografia greke, shohim që edhe më vonë, në ata çfarë thamë që historiografia shqiptare, jo vetëm në libra, mirë po është portretizuar edhe në kinematografinë shqiptare, sidomos nga kjo studio shqipëriare gjatë periudhës osmaniste, dhe i shohim që filmat me tematikë historike kanë pikërisht këtë rrëfenj, ku autoritetet osmane faktikisht janë ata që pengojnë gjuhën shqipe, janë ata që helmojnë mësues, janë ata që domethënë mbysin prithrinë kështu më radh. Prandaj në vazhdim e kësaj, edhe historiografia jonë shqiptare ka absorbuar nga rrëfenja e historiografive ballkanike. Për pasit të shqyrtojmë më detajisht periudhën osmane, pse ka dëshmi të pakta për gjuhën këtë rast, për para periudhës osmane? Mbetën disa shekuj, si me thanë, në historiografin tonë, krejtë të ertë, kalohen me pak paragrafe. E kemi fjallin vetëm në periudhën osmane? Para, para periudhës osmane, dhe në para se të vinin osmanët në Balkanë. Po, nuk ka dëshmi për gjuhën shqipe, në kuptimin, nuk ka dëshmi mjaftueshme, po, në të shkrimit, nuk ka tekste. Është e vërtet, do të thonë, periudha thuja se nga shekulli i 4, 5 dhe 6, kur kemi edhe dyndje dhe lëvizjet e popullatës në për Evropë, pra kemi një ndryshim demografik në për gjithë Evropën, dhe deri në mesjetën e vonshme, ta quaj kështu, kjo periudhë edhe për historiografi tjera, edhe për kombe tjera, edhe për shtetet e tjera në këtë rast, edhe për Bizantin, mungojnë burimet historike. Pra është një periudhë që më vonë është keq kuptuar ky termi i errët, mirë po vërtet në këtë periudhë në cilën po flasim, edhe historiografia jone ka një periudhë të errët nga mungesa e këtyre burimeve. Sidomos kjo periudha e mesjetës ka mungesë, mirë po, një nga autorit më serios që jeton edhe sot në Shqipëri, Aurel Plasari, i cili në librin e tij të fundit Arbni, ka bërë një punë kolosale, një punë të jashtëzakonshme në identifikimin e burimeve që disa studiosë të mëhershëm i kanë kategorizuar si terciale dhe dytësore, mirë po që nga aty kemi mbështetje historike në vazhdimsinë, sidomos iliro-arbërore dhe të më vonshme pra shqiptare, ku nga burimet që deri më tani janë konsideruar si terciale, ai nxerr shumë serioze dhe shumë të besuara.
Kështu që për këtë periudhë unë besoj që historiografia jonë përmes Aurel Plasarit është ngritur edhe është pasuruar, sidomos në periudhën në cilën e ceket që ka mungesë burimeve arkivale. Mirë po, me ardhin e Osmanëve, fillon një farë mënyrë një përlindje e një kulturë të rejtë të shkrimit, fjallë është për letërsinë Alhamia dhe Betegjime. Disa prej historianëve në mëhënë të periudës e komunizmit kanë hezituar të kushtojnë vëmendje më të madhe këti aspekti. Edhe nuk është pasqyruar, ndoshta mjaftueshëm, një pjesë e dëshmive është rlën harres e kështu me radhë. Mirë po, si mund të cilësojmë këtë loj periude? Ne kemi qenë të shtypur, kemi qenë të shpëtuar, kemi qenë prej një shoqërie nga një shtres, si me thanë, e tret, e trajtuar prej sistemeve kishtare, kemi dalë në pozitën që kemi qeverisë vetë vetën, apo sepse ka dilema dhe ka debate, besoj i ke qenë gjithmonë në rrjedhat këtyre debateve, sidomos këto viteve të pasluhtës. Po, kjo është ajo pika përbashkë kur ne si kombë ndajmë edhe me spanjollët. Nga sundimi musliman në Spanjë edhe atyre pra edhe spanjollëve, edhe pse më vonë domethënë ndodhin procese domethënë shumë diskriminuese për popullatën edhe muslimane edhe hebreje në Spanjë, falati persekutimi faktikisht që kanë bëmbi muslimane dhe ligjin inkuizicionin pra që bëhet në Spanjë. Me gjitha të, deri të shekulli 17, kemi një vazhdim të Alhamajades spanjole, pra edhe pas çlirimit ta quajmë nga ana spanjolëve, dhe më thonë të atyre tokave, vazhdon kultura, dhe më thonë përshka këtë nivellit të lartë artistik që përfaconin pra ata që shënonin gjuhën arabe dhe e dinin faktikisht gjuhën arabe. Edhe njëtin gjë edhe tek shqiptarët, krijohet një lloj elite, sidomos pas shekullit 17, në këto kohë në Perandorinë Osmane, nga shumë studius të njohur, është par ai piku, si kurse e kalon edhe Roma, dhe më thënë me paksa romana, dhe më thënë paqin romane, edhe këtu dhe më thënë arrihet ai piku i paksa otomana ose paqja osmane, ku nivelli ekonomik determinon edhe nivelin kulturor. Në këtë rast, nuk mund të prodhohet në një vend letërsi pa pas një bazament ekonomik. Për shkak se është shumë e thjeshtë. Edhe një siguri kushtimisht fizike. Pra siguri fizike, siguri financiare për familjen, për të ullë të shkru. Dhe më thënë, ju si letrar mund të adini më mirë, dhe më thënë, këtë gjendje ku mbështetja financiare vetëm sa e forcon penën e letrarit. Dhe në këtë rast, dhe më thënë, krijimi një elite të shqiptarët që shkruanin, dhe më thënë, me alfabetin e kohës, faktikisht se ishte alfabeti të quajnë këshu zyrtari i shtetit Osman dhe i elitave edhe Stambolli si qendrë më lartë, mund të vim në përfundimin që falë një stabiliteti ekonomik të shoqërisë Osmanë, në këtë rast po flasim si Rumeli, pra si Balkan, krijohen këto elita kulturore, pra një plejad e bejtegjinjeve, si që quajmë ne, dhe që vazhdojnë deri në fund të shekullit 19, ma djetë fundit e kemi edhe në të Kosovës, pra kemi edhe në Rauvec, po. E kemi Shehmalen, i cili, dhe më thonë, edhe në fillim të shekullit 20 e vazhdojnë njëjtën gjë. Kjo i ka kontribu edhe gjuhës Shqipe, dhe më thonë, plejada e bejtegjinjeve ka kontribu që gjuha Shqipe të metë e shkruar, e kuptoj mungesën e alfabetit, mirë po se cila plejad në alfabetet të ndryshme ka kontribu që gjuha Shqipe të evidentohet në histori. Pra qasja, si thush që pretendon se 5 shekuj kanë kaluar në errësirë, në robëri, në shtypje, nuk është korrekte? Jo, absolutisht nuk është korrekte. Normal që shteti Osman në krijimet e tij, në fazën e krijimet të tij,
është një shtet mesjetar i cili domethënë synimin e ka zgjerimin territorial dhe atë e bën. Pra refuzimi për t'u nënshtruar shtetit osman ka disa faktorë mesin e tyre, janë faktorët ekonomik, faktori fetar dhe të tjera. Mirë po me rezultatet që tregon shteti osman nuk mund të krahasojmë periudhën po e zëm të shekullit 14, kur shtetin osman e njohim vetëm si një fuqi ushtarake e cila dërgon ushtri, pushton vende. Mirë po nuk mund të krahasojmë tashti dhe të cilësojmë si të njëjtë periudhën e shekullit 14 me shekullin e 17, ku tashmë nuk kishmi fushata ushtarake, ishin stabilizuar, ishin lagjdet krishterëve, ishin lagjdet e muslimanve, kishin një ekonomi të përbashkët, dhe kjo me pak fjalë na tregon aty që kemi një shoqëri të stabilizuar, kemi një rend shoqëror, dhe mbi gjitha kemi një shtet që është shumë i fuqishëm, e që në histori krijimi i shtetit është një nga arriturat më të mëdha që mund me shënu një shoqëri. Pra, sikur të kishim 500 vjet përplasje, shteti osman nuk do të ishte në atë nivelin e rahatisë, nuk do të krijoheshin edhe këto elita që i përmendëm ne të betejgjinjëve. Do të më pëlqen të ta vjonim kësisoj bisedën, mirë po ashtu më interesant të di, jeni më ndjeni që nga arkiva e Istanbulit kanë mbritur mbi 1 milion dokumente në Tiran, që ka përmbajnë ato? Tashmë arkivi kryesor Istanbulit, i cili quhet edhe arkivi Osman i presidencës, deri në këtë kohë kur Turqia ishte ende me kushtetut, dhe më dhënë ku kompetenca kishte më shumë kryeministri, u quhet arkivi Osmani kryeministris, tashmë është edhe arkivi Osmani i presidencës, është një nga arkivet më të mëdhej që ka Istanbuli, mirë po nuk është i vetmi, këto duhet ta kemi parasysh, pra është më i madhi, mirë po Istanbuli ka atë shumë dokumenta, atë shumë edhe biblioteka të vogla që kanë pasurit jashtëzakonshme, dhe më dhënë, në aspektin arkival. Një pjesë e dokumentave nga ky arkiv, në formë digitale, ju është dhuruar shteti shqiptar. Pra, shteti shqiptar në këtë pikë është pasuruar më shumë nga gjitha shtetet e rajonit. Sa i përket periudhës osmane, tashmë shteti shqiptar përin me dokumenta të digitalizuara më shumë se të gjitha shtetet e rajonit. Dhe kjo, edhe për shtetin shqiptar, po edhe për neve gjithë si shqiptar, është një pikë e jashtëzakonshme dhe një mundësi për studiusit e ri që mos ta marrin atë mund për shembull të shkojnë deri në Istanbul dhe të harxojnë nga ekonomia e tyre, mirë po e kanë Tiranën ku tashmë edhe mis që i kemi atje, për shembull një nga osmanologët e vetëm që kemi është edhe miku jon Rezart Mezani, me cilën shfrytëzojmë rastin ta përshëndesim edhe nga ky emision, i cili është me përjardhje çame dhe unë kam përfituar edhe nga ai në Istanbul në mësimin e gjuhës osmane. Kështu që edhe dokumentet, edhe prezenca e zotit Mezani atje për shqiptarët janë një vërtet një mrekulli që ka ndodhur kohët e fundit. Kemi pak po thua osmanologë? Zyrtarisht zotri Mezani është i vetëm atje, figuron i vetëm. Në Kosovë? Në Kosovë janë disa, mirë po autoritetet tona nuk kanë bë diçka që sidomos në aspektin po e zëm të fakultetit filozofik të nda një departament i veçant, ose të jetë nën departamentin e historisë, mirë po të kryohet, në më thonë, ortë mësimorët veçanta për mësimin e osmanit, për ngritin e kuadrit, mirë po dhe i tash përveç, po e zëm, më të madhin që kemi pasë në hapsirat tona, dikush me Hasan Kaleshin dhe më vonë edhe Skenderizajnë, mungojnë, janë disa tri, disa shokë tanë që jemi edhe në Istanbul, mirë po ai voluma që i madhi dokumentacionit osman që ndodhet në Istanbul është i pamjaftushëm me këtë numër që e kemi, qoftë në Shqipëri, qoftë në Kosovë. Kërkon ekipe ekspertësh? Kërkon, përveç që kërkon numër të madhë, pra ekip që po përmendni ju, kërkon edhe kohë. Unë, nëse mund të flasim pak nga eksperienca ime, në arkivin që përmendëm pra të presidencës në Istanbul, ku punon gjithashtu edhe tashmë është penzionuar edhe një shqiptare nga Mitrovica,
dhe ajo na ka ndihmuar sidomos neve shqiptarëve, studentave që kemi qenë atje, Aiten Ardel, cilin gjithashtu e përshëndes. Ajo ka kontribuar jashtëzakonisht që neve të na mësojmë procedura dhe me atë se çfarë përmban faktikisht arkivi. Në arkivin Osman ndodhet gjithçka nga jeta ta quajmë e përditshme, ku ne mund të fillojmë nga ajo mikrohistoria që quajmë nga jeta e përditshme e një fshatari, po e zëm në rajonin e Dugagjinit ose në rajonin e Labëris, ku është evidentuar pra fillimisht nga regjistrat Osman, duke filluar që nga regjistrat Osman, ku është bërë përdalim nga Evropa, e cila në këtë kohë, sidomos në shekullin e 15, po lëngonte ende nga ato përplasjet politike, sociale, ekonomike që kishte. Shteti Osmani ishte një shteti mirë organizuar dhe mirë të shënime për çdo person, për çdo familje, për çdo organizim, qoftë më të vogël, domethënë qoftë rural, qoftë edhe qyteteve të mëdha. Dhe që nga kjo periudhë e hershme, pra nga shekulli 15 deri te shekulli 19, si në aspektin arkitektonik, urbanistik, sociologjik, demografik, pra nga shumë segmentet të jetës, ne mund të i gjejmë të gjitha të dokumentuara në Stambol. Ajo, se çfarë duhet bëjmë mas evidentimit, pra pas evidentimit teknik të këtyre dokumenteve, është ajo se çfarë e thamë fillim, pra interpretimi mbi këto fakte, mbi këto fakte të nxjerrë teknike. Mirë po, ajo se çfarë edhe në Stambol edhe sot kritikohet, edhe në gjithë Turqinë për historiografinë edhe turke, është që është duke u pra është duke u marrur një burim arkival, mirë po është duke u interpretuar në formën më teknike të mundshme. Pra ajo se çfarë na duhet neve është një shikim shumë dimensional mbi një fakt historik. Edhe përderisa edhe vetë Turqit në këtë rast kanë probleme, edhe ne si Ballkan lëngojmë nga kjo pikë. Pra më shumë përdoret interpretimi teknik i tekstit sesa një këndvështrim shumë dimensional mbi dokumentin. Po mirë, gjitha këto dokumente, sepse do të flasim edhe për natyrën e tyre, çfarë vërteti çfarë natyre kanë. Po a mund ta ndryshojnë narracionin zyrtar të historiografisë? Pa dyshim, se cili shtetë, si që thamë edhe në fillim, se cili shtetë e ka interpretimin zyrtar të vetë. Në këtë rast edhe Turqia, edhe Greqia, edhe shtetet e rajonit, po qoftë edhe ato evropiane, e ka një rëfenj zyrtare të historisë të popullit, të më thënë, të ati vendi. Mirë po, ajo se çfarë për neve është ndoshta më e vështirë është se historiografia për dallim nga popujt tjerë që kanë alternativa, domethënë jashtë ajo historiografisë zyrtare, kanë personalitete të ndryshme, të cilët domethënë janë shumë më të rëndësishëm se sa versioni zyrtar i historiografisë ose historisë, tek ne ajo është dominuese. Pra historiografia zyrtare është dominuese në rrëfenjen e rrugtimit të popullit ton. Dhe un jam i thtari asaj më shumë që një studius i cili pra është i përkushtuar në punën e tij, sidomos tek shoqëria jonë, duhet që ta sfidojë me një farë mënyre historiografinë zyrtare, se ne e shohim që nga ana e shtetit tonë nuk është marrë asnjë hap në këtë drejtim, që për shkak se gjithmonë politikani është ai që e shfrytëzon historiografinë. Pra është një kërcënim ndaj interpretimit historiografik zyrtar dhe e shfrytëzon gjithmonë. Mirë po, një studius i cili po flas është një intelektual i mirëfillt, ai mund ta sfidojë një historiografi zyrtar duke i përdorur pikërisht, domethënë tashmë hapjen dhe digitalizimin e dokumentave që është bë edhe në Stambol, po e zëmë nëse kemi fjallin vetëm për arkimin Osman. Ndoshta më shumë se çdo aspekt tjetër në intereson raporti politik i shqiptarve me portën e lartë.
A ka në këto dokumente kësa loj dëshmish, kësa loj kronikash, ku di unë, ndoshta gazeta zyrtare ose dhana zyrtare për këto loj raportesh? Po. Pa dyshim që shqiptarët janë një nga popujt që kalon gjurmë të pashlyra në historiografinë, në historinë osmane fillimisht. Dhe që nga etapat e para, që nga deportimet e para të osmanëve në Ballkan, shqiptarët qoftë nëse ishin kundër fillimisht shtetit osman, qoftë më vonë si pjesë përbërëse e shtetit osman, asnjëherë nuk mund të ndaheshin nga të qenurit osman. Pra, ne nuk kemi një popull osman. Mirë, po kemi një ndjenjë qytetarie osmane. Sikurse nuk kemi një popull romak ose bizantin. Pra në Bizant kanë qenë shqiptarët, kanë qenë armenët, kanë qenë grekët. Pra arbrit armenët dhe grekët. Mirë, po ka qenë ndjenja e të qenurit romak, se edhe bizantinët për vetën e tyre kanë njohë si romak, para romaj. Dhe po flasim edhe për periudhën e parë, domethënë kur Roma ishte e bashkuar, pra qoftë një ilir, qoftë një berber i Afrikës Veriore, e kishin ndjenjën e qenit romak. Dhe në këtë rast, edhe në perandrinë, në shtetin osman ta quajmë, më mirë se shteti osman nuk i ka thonë asnjëherë vetes perandri, është perceptim evropian mbi shtetin osman. Vërtet? Pra i ka thonë vetit Devleti Alije, pra shteti lartë, Devleti Osmanije, o shteti Osmanve, dhe qeveri saj e ka quajtë Babi Alije, ose Porta Alartë. Nëse shkojmë në Stambol, në pjesën e parkut të Gjulhanës, pra përbol parkut të Gjulhanës, është një pjesë ku ka qëndru rezidenca e kryeministit e Sadri Azemit, dhe përshka kësë është një port kogja e lartë për kohën, se tashmë ndërtesat Stambolit janë shumë të larta, një po për kohën ishte shumë e lartë dhe edhe nga autoritetet osmane është quajtur Babi Alije nga arabishtja, pra Porta e Lartë, që e kanë përkthy pra si sublim port, pra si porta sublime. Dhe në këtë kuptim, shqiptarët ishin që nga fillimi deri në shkputjen me luftën ballkanike. Mirë, po edhe pas shkputjes ata vazhduan domethënë të vepronin dhe të jetonin domethënë në shtetin e krijuar më vonë turk. Ishin pjesë pandar dhe një nga popujt i cili kontribuan njerëzakonisht shumë në shtetin osman. Shemsi Pasha është një general i periudhës së fundit, i cili vritet në manastir, i cili ka qenë shqiptar nga nana dhe babai. Një nga e ka quajtur kështu Isa Boletinin Kan Kardesh ose Vlla Gjaku, janë besatu, janë vllazëru. Djali i tij më vonë e shkruan një libër për të. Edhe në fillim të librit është shumë e bukur. Thotë, në rast se hapet një varr i një ushtarit osman kudo qoftë në botë, aty ky dy trupa, njëri është turk dhe tjetri është shqiptar. Pra, të qenurit shqiptar identifikohej me qenurit osman. Pra, sidomos në dy shekujt e fundit, në shekullin 18 dhe në shekullin 19, po edhe në fillimet të shekullit 20, shqiptarët ishin vendimtar në ecajakët politike të shtetit osman. Ishte privilegj qenit shqiptar më në pranë? Faktikisht është, nëse mund ta bëjmë një shkputje, domethënë është një detaj shumë interesant me tashmë studiusin në arkivin e Shqipërisë Rezart Mezanin, përderisa po lexojmë një dokument në Stamboll, të marrur nga arkiva qendrore. Aty po lexojmë rreth qetave ballkanike, të cilat vishën me tirçi, vishën me kostume shqiptare, me fustanellë. Dhe në raportin që i shkon të Stambollit, ceke që pra këto qeta që po veprojnë, pra që po i terrorizojnë faktikisht popullatën vendase, vishën me veshje shqiptare për me tregu një reputacion sikur se bashibuzukët shqiptar. Pra me i tmerru vendasit, po vishnin tesha shqiptar me tregu që ata me i farnyre, dhe më thënë, ka një reputacion shumë të madhë. Dhe kjo tregon për nivelin
tash nuk duhet që të gjithë shqiptarët, mos kemi të kuptuar, nuk duhet që të gjithë shqiptarët të etiketojë si Bashi Bozuk. Bashi Bozuk ishte një report, kështu i lënë i lirë nga autoritetet osmane, që vepronin domethënë pa një zinxhir komandues, vepronin të lirë, ishin të armatosur në Ballkan. Dhe shteti osmani shfrytëzonte në fushatat që kishte, po zëm një kryengritje dikun. Pra, në fakt, shqiptarët në të gjitha elementet e jetës dhe të hierarkisë osmane, duke filluar nga kryeministri, faktikisht kryeministri i fundit, edhe në problemin pikrisht, madje sipas studiusit Abdulhamid Kırmızı, i cili është një nga studiuset modern sot në Turqi, dhe i cili mirët me historiografin ton, thot që pikrisht fillimi i problemit të shqiptarve, pra kërkesave ta quajmë kështu nacionalistët shqiptarve, në kohën e Abdulhamidit, Abdulhamidi emëroi një kryeministër shqiptar. Pra që vetë një shqiptar të mirët me problemin e shqiptarve. Pra është Ferit Pasha Vlora, i cili dhe më thonë diku për 6 vite ishte kryeministër i shtetit. Pikrisht në vlimin e kësaj përplasje, ta quajmë balkanike dhe problemin e Maqedonisë. Kështu që shqiptarët, pra, nuk mund t'i kuptojmë si dy elementet të ndarë, pra shqiptarët dhe shteti Osman. Jo, shteti Osman janë vetë shqiptarët. Ta përmbyllim kështu. Shumë e qartë. Qëka në mësën beteja e Gallipolit, beteja e Çanakkales, edhe pas tërheqjes perandërisë osmane, shqiptarët kishin një farë motivi shumë të fortë për të shkuar e për të ndihmuar perandërinë? Po, ajo është e natyrshme dhe ajo ka ndodhë dhe më herën në historitë e popujt e ndryshëm. Nëse i referohemi, po e zëm Bizantit. Bizanti ishte në 1453-ën, ishte dita fundit, ta quajmë kështu, se viti fundit i Bizantit, dhe ardhja një fuqie tre, nuk i nënshtrojti popujt që ende besonin të Bizantit, ta quajmë kështu, qofshin arbërorët, qofshin grekët, qofshin edhe slavik folqit ose sërbët më vonë. Pra, ishte një lidhje shpirtërore me një shtet mija vjeqar, si që ishte Bizantit. Edhe në këtë rast e kaluara shumë e madhe, sidomos për popullin tonë i cili historikisht që nga themelimi Konstantinopolis, pra si kryeqendër fillimisht e Romës, e Bizantit, pra ishte një lidhje emocionale me qendrën kryesore. Dhe rëmja e qendrës, në këtë rast kërcënimi që po i bëhet përmes Gallipolit, pra përmes Çanakkales Stambollit, ishte një lidhje shpirtërore. Pra, sidomos për popullatën muslimane, shqiptare, të cilët u organizuan. Mirë, po këtu është edhe një element tjetër, që në atë ko, shteti Osman ishte në aleancë me Austro-Hungarinë dhe me Gjermaninë. Pra, përveç dëshirës të shqiptarëve, për të shku, për të mbrojtë, pra, diçka që ata konsideronin shpirtërore të tyre, ishte edhe një organizim edhe nga Austro-Hungaria, e cila tashmë i kishte pushtu, sidomos Kosovën komplet, deri tek Vlora, pra në atë trekëndshin ku kishte Italia dhe një pjesë Franca, kishte bërë organizime të shqiptarëve për mi dërgu në frontin e lindjes, pra në Gallipoli, pra përveç dëshirës të shqiptarëve që kishin për mbrojtjen e diçkaje që e konsideronin shenjë, ishte edhe një organizim nga aleatet e Osmanëve, në këtë rast nga Austro-Hungarezët. Po, edhe pas periudhës Osmane, ka pasur ndihma, shkëmbime, idesh, qoftë dhe mënyrën, sikur fjala vjen të një artikull i yti e Hasa në rastin e Mustafa Kemalit, kur e dërgon kur dërgohet prej Anadolit me një farë mënyre me urdër të Ataturkut, po. Bëhet minister i luftës në qeverinë e Ahmet Zogut, apo jo? Po. Kjo është lidhje shumë interesante që vion një farë mënyre. Po, madje në artikullin cilin po i referohemi,
Unë me qëllim ndoshta kam vendosur edhe një titull ndoshta provokues, Shqipëria Osmane dhe Turqia Moderne. Po. Për shkak se nga ajo lidhje që kishim përmes poezëm nga martesa e djalit të Abdulhamitit të dytë me motrën Mesanien, pra Zogolli, pra motrën e Ahmet Zogut, ishte një tendencë për kthimin e monarkisë osmane në Ballkan. Pra vetë turqit me Ataturkin i kishin përzënë një gjë të tillë, domethënë kishin shpërngulur në ekzil komplet familjen osmane, mirë po shqiptarët përsëri përmes një martese po e kthenin. Dhe prandaj ishte ai hezitimi i Ataturkut që ta njihte fillimisht edhe figurën e Zogut si mbret. Pikrisht nga kjo pikë, nga një kërcënim, domethënë që indirekt i vinte nga Shqipëria. Mirë po, turqit tashmë me shtetin e tyre të ri, përveç që kishin për brenda funksionar të lartë, ushtarak të lartë, domethënë në rangj deri tek domethënë nivele të larta ushtarake, raportet me Shqipërinë dhe shqiptarën asnjëherë nuk i shkputen. Madje ajo të cilën ti e përmende, i jashtëzakonisht i ka shërby politikisht Shqipërisë, mirë po i ka shërby politikisht edhe vetë Turqisë për shkak se në atë kohë Ataturku dëshironte që me hap një front të veriut që i binte Shqipëria, që shtetin grek domethënë ti pamundsonte manovrimin vetëm në një front, duke i njohur mirë taktikat ushtarake, ai dëshironte që përmes Shqipërisë të krijojë një front tjetër ku do të shpërndaje pra ushtria osmane. Pra, edhe pas shkputjes dhe njohjes faktikisht se shteti osman është më njëherë njeh faktikisht pavarësinë e Shqipërisë, është diçka shumë interesante në gjatë mbledhjeve të Parisit, aty ku vendoseshin kufit e ri mas luftës së parë botërore, është edhe një takim i delegacionit të Shqipërisë me delegacionin e turk, ku fillojnë të acarohen gjokër për borgjin osman. Shqiptarët, normal, duke mbrojtur shtetin shqiptar që është i dobët ekonomikisht dhe nuk ka mundësi të paguaj borgjin, njëjtën kohë delegacionit turk nuk e shihte veten si vetëm trashëgimtar, po i thonë që edhe ju jeni Osman, dhe më thonë nuk jemi vetëm ne ata që kemi kontribu. Pra është një argument i jashtëzakonshëm që na tregon që ato çfarë thash më herët, që vetë shteti Osman pra nuk mund t'i ndash absolutisht dy t'i quajmë dy etnitetet të ndara, kështu, shteti Osman dhe shqiptarët. Po, ndoshta ja vlen të fokusohemi edhe te rasti i lidhjes Prizrenit. Historiografia jo ndërimon nuk e ka përshkru si një farë lloj sponsorizimi prej portës lartë, prej Akaçan, kësisoj, a qëndron kjo lloj rrëfimi që porta lartë e ka sponsorizuar, një farë mënyre fillimisht televizion e ma vonë për shkak të rreshtimit të tyre me Gjon Turqit, ndoshta, ju e di më mirë, mandej e ka luftuar? Problemi i lidhjes së Prizrenit duhet të kuptohet pak më herët në histori. Që me fillimin e periudhës së Tanzimatit ose edhe më herët, pra me përpjekjet ta quajmë kështu të Selimi i tretë si sultan dhe Mahmud i dytë, i cili konsiderohet një nga reformatorët më të mëdhenj, fillon në shtetin Osman një periudhë, domethënë ku krijon dy pole të ndryshme, poli ose krahu modernist i cili nuk shihte asnjë rrugë të përbashkët pos modelit evropian, dhe krahu konservator i cili pra e shihte si një thyrje në mbes nga një trashëgimi shumë e madhe historike politike e shtetit Osman. Dhe nga kjo periudhë, domethënë e fillimit të modernizmit osman, domethënë do të kemi dy tabore ose dy kohe të fuqishme politike, që ishin krahu ta quajmë kështu konservator dhe ai modernist. Dhe ky krahu konservator, i cili po e shihte Stambollin, tashmë Stambolli ishte ajo hal në sy për konservatorët, se Stambolli kishte pushtetin politik. Pra, kampi konservator që nga
kjo periudhë që po e përmendim, po e shite si një lloj pabesie ndaj këtij rendi që Mesheku ishte krijuar. Dhe kjo vazhdonte ti forcohente argumentet këtij krahu kur shteti Osman domethën bënte marrveshje me popujt që konservatorët kishin luftuar. Po e zëm marrveshje me rusët, domethën dhënje e tokave që për konservatorët ishte një tradhti që shteti i tyre po e bënte. Dhe në këtë rast edhe shumë studius, një nga ato edhe Milje Çelik, po e zëm dhënjen e Ulqinit e she si një pikë kritike ku vetë konservatorët musliman shqiptar e marrin si një pikë thyese me Stambollin. Pra një dëshmi kryesore që tashmë tamam Stambolli është të huajsuar, nuk është më nga ne. Prandaj këtu tek lidhja Prizrenit duhet të kuptohen fillimisht ndarjet e kampeve, duhet të kuptohet ontologjia e kohës, duhet kuptohet sociologjia e kohës dhe duhet kuptohet kryesore konteksti i kohës. Pse konteksti i kohës, se nuk mujmë me, sikurse rëndom ndodh, nuk mujmë me rezultatin final të krimit të shtetit shqiptar të gjykohet organizimi i Lidhjes Prizrenit. Pra, organizimi i Lidhjes Prizrenit ishte pa e ditë rezultatin final të ndarjes nga Osmanet dhe vepronte në ato suaza, në ato kushte. Kështu që konservatorët shqiptarë, të cilët po e shihnin rrezikun nga shtetet fqinje, u vetë organizuan. Dhe normal që kjo i konvenonte faktikisht si argument në Kongresin e Berlinit edhe shtetit Osman. Mirë po, kur shteti Osman u kërcnua definitivisht me flotën për pushtimin e flotën e përbashkët evropiane në pushtimin e Izmirit dhe vazhdimin drejt Stambollit, atëherë faktikisht ajo morën një fushat në dorëzimin e Ulqinit. Dhe dorëzimi i Ulqinit është një nga pikat thyese mes, ta quajmë kështu, shqiptarët ose shqiptarëve konservatorë dhe autoriteteve osmane. Dhe në këtë pikë duhet të analizojmë gjendjen. Nga ta kishte edhe të tillë intelektual, sikurse Abdul Frashi, të cilët në këtë pikë dëshironin që ti ta shfrytëzonin rastin e këtyre konservatorëve të revoltuar tashmë me vetë shtetin Osman, me vetë autoritetin, dhe të bëjnë hapin shumë të shpejtë radhës, pra të kalohet në autonomi dhe në ndoshta edhe në pavarësi, në shkputje. Mirë po, dëshironin të ndishtin hapat e shteteve të rajonit, sikur se Grecia, që fillimisht ishte autonomi dhe më vonë u shkputërsisht. Mirë po, ajo çfarë duhet dim është që nuk është roli ndoshta më shumë i disa intelektualve që ishte pak në numër, se sa revolta e vetë konservatorëve shqiptar drejtu qendrës. Pra një raport mes provincës dhe qendrës. Kështu duhet ta shohim domethënë lidhjen e Prizrenit. Për shkak se kjo do të argumentoj edhe më vonë, pra kur i përmendet edhe më herët edhe Gjon Turqit, njëjtën gjë do ta bënin edhe në vitet 1989 deri në 2012 me konservatorët shqiptar. Pra konservatorët shqiptar që kryesisht ishin muslimanët, po luftonin ta mbronin rendin e vjetër të shtetit Osman. Ishin pro sultanit dhe kundër reformave. Kundër reformave dhe intelektualet shqiptar së bashku me gjithë këtë plejadën edhe të Osmanëve të ri, edhe të gjonturshve, që vetë faktikisht Ibrahim Temo, shqiptar është numri 1 i gjonturshve, do më thonë themelusi faktikisht të gjonturshve, ishin modernist dhe këtu e shojmë që kemi një plasaritje më shumë ideologjike për brenda, se sa një rëfenë si e kemi zyrtare, do më thonë etnike, po e zëmë janë shqiptarët me njën, janë turqët me njën. Po. Pra këtu e kemi një plasaritje ideologjike, se sa plasaritje etnike. E që kjo me tendencë është bërë normal, që të kemi atë rëfenë, të kemi atë armikun e përgjithshëm të Evropës, i po. Cili duhet qëndroj gjithmonë matan Bosforit. Si që thamë kryet herës, bisedës. Do shta për këtë temë
ndoshta për çështjen e lidhjes Prizrenit do të na duhet një emision i veçantë. Absolutisht. Sepse siç duket ka shumë kishëm për të folë rrethsoj. Unë të falenderoj shumë që gjete kohë për këtë emision. Shpresoj t'ju kemi edhe herave tjera. Kënaqësia është e imja dhe gjithmonë është vërtet kënaqësi të jemi me ju. Faleminderit shumë. Faleminderit ju.